Sekreti im tani që të mos ngelem kur pa drek, kur kthehem nga puna, nga shkolla, është që të bëj gjysmën e gatimit ditën e parë. Po, këtë bëj, edhe ndihem shumë okay, se nuk dua që të porositim nga jashtë, se nuk mendoj që janë fare të shëndetshme ushqimet nga jashtë, edhe që të mos lë dhe familjen pa ushqim. Tani, çfarë bëj unë? Mishin, i cili do shumë kohë që të ziej, do ta përgatit që nga dita e parë. Siç mund të shikoni këtu unë po përgatit mish viçi, edhe nga që mishi do shumë orë të zihet, në tenxhere presioni e vë po prap do kohë, e përgatit nga dita e parë që në mbasdite, që ta kem gati të nesmen ku kthehem pastaj nga shkolla, e me që punoj dhe part time, do kthenem nga ora 1-2 e drekës kështu derisa të kthehet djali, do përgatit ose makaronat ose orizin do t'i hedh brenda që duan gjysmë ore të ziejnë ose më pak edhe do kem drekën gati. Siç e pa tani e përgatita mishin me të gjitha këto, mund t'hini çfarë të doni brenda, unë zakonisht i hedh qep, karota, speca, gjëra të tilla, e vendos që të valoj në tenxhere presioni, edhe mishin në tenxhere presioni do ndonjë 30 minuta, 40 minuta varet nga mishi, po kur kthehem nga shkolla nuk e kam atë mundësi, ndaj edhe përgatit nga dita e parë, e kam gati si shikoni, të nesërmen t'i hedh çfarë të dua brenda e ta bëj